Kiara dhe Luizi së shpejti do të bëhen prindër për herë të parë, tashmë burime pranë çiftit e kanë konfirmuar lajmin edhe pse vetë Kiara dhe Luizi kanë preferuar të mos flasin për këtë duke vendosur ta bëjnë publike në një moment të veçantë. Por provat për bebin kanë nisur dhe kjo shihet nga videot e fundit që Luizi ka postuar në Insta Story. Këngëtari shfaqet me Kiarën teksa e ushqen dhe i thet me fjalë të ëmbla sikur të ishte një bebe. Të shumta janë komentet që janë vënë në dukje të Kiarës dhe Luizit, ku shprehen se ata po përgatitjen për ardhjen e bebit.